Shumë suksese. Ok, jemi te? Do vazhdoj me kapitenët. Me kapitenët, me kapitenët. Shënoi një gol shumë të rëndësishëm në një ndeshje para pak ditësh. Ishte 11 metrash, po ishte i rëndësishëm. Do shkoj te numri 16. Sokol! Cigalishi! Eja, eja. Ka ishte dashur janë çuna gjithmo? Ka ishte dashur janë gjithmo? Po, sigurisht, me njëri tjetërin shumë. Sokol, cilat janë ndjesit e tua sonte? Edhe çfarë pret të ndodhë në European? Shiko, unë dua të nisë pak sa ndryshe, si që pamë dhe sot, tifozëria ishte në një nivel që kemi parë çdo ndeshje, dhe dojtë i thoja që janë tifozëria më e mirë në botë, forca dhe entuziasmi tyre, energjia tyre, në ka bërë neve që të shkojmë në kampionatin European. Kështu që si që kemi arritu këtë gjë si ekip, tash me dhe si komp, të jemi mes vendeve europiane, sepse atje është vendi jonë. Zoti e bekov Shqiprinë dhe Zoti u bekov gjithë juve. Amen, amen. Do një më goja, falim deri që.